Kryeministri Zoran Zaev kërkoj numrin e telefonit e Ilqekës me qëllim që t'a pyët përse publikon bomba vetëm për partnerin e ti të koalicionit. Nëse keni ndonjë telefon, më jepni të Zotri Qekës, si quhej, ti paracitëm dhe ta pyës pëse bremik ti vetëm për Zotri Ametin publikon dhe nuk publikon për mua. Kështu ju përgjish Kryeministri Zoran Zaev, pyëtjës gazetarve, se si e komenton deklaratën e kryetarit të BDI Sali Ameti që Ilqeka nuk publikon materiale për lësë dhe VMRO dhe PMN. Zaev ta se përgjime që i publikon e lqeka janë antiligjore dhe a i duhet pa tjetur të përgjigjet penalisht. Existon lishë dhe penalisht mbahet përgjësi për këta. Privatsia është e mbrojtur, edhe absolutisht, edhe kur nuk kanë që e mbrojtur, unë jam kujdesur për atë dhe të tjerët janë kujdesur. Ky njëri nuk mba logari për këta. Duhet të përgjigjet dhe kur do qovë do të përgjigjet. Bota është shatë global dhe do të përgjigjet a duhet të motivoj edhe për mua të publikoj do të përgjigjet. Ja, edhe para kamerave do të përgjigjet kur do qoftë. Nëse ka le të publikoj tani, sepse këtë e ka drejt për drejt nga kreministri do të përgjigjet, thazoran Zaev, kreministr. Kreu i Bashkimi Demokratik për Integrim Aliameti mbrëm deklaroj se nuk i ka dëgjuar bombat e publikuara nga LCK, por habitet pse a i nuk publikon edhe përgjimet private të funksionarve të lësë dëmës dhe vëmëro dhe pëmënes. Më vjen keqë, Po si sdo dhe një bised private familjare të kantarët e vëmëros dhe të kantarët e lesë dëmësë? Po vetëm bëdëjisë pas kanë folë biseda private, ku janë biseda tjera? Dhe unë mendojë që ky millet nuk hanë barë dhe bën krasime, po mirë, a vetëm për këta pas kanë folu, biseda private, po këta të tjera, a pas kanë qenë enxuj, dhe asë gjë nuk ka... Qeveria edhe më herët njoftoj se do të kërkoj ekstradimin e shesheri ma metit nga shëbohaja i njohën me nofë kënë Elqeka, përshkak të publikimin të bisedave të përgjuar të funksionarve të bdi bëdejis. Kundër Elqekës, filoj edhe dhe procedurë gjysore në gjykatën e kërqovës, përse ansa e paru anullua përshkak të mos prezencës së ti.